Kryeministri Edira mandoi që i prezantimin e bërë në Bashkinë e Shkodrës të asaj çfarë ofron aktualisht një lagje dhe perspektiva për zhvillimin e një projekti që jo vetëm do ta zbukurojë atë, por do ta lehtësojë ndjeshëm çdo lloj aktiviteti tregtar apo kulturor. Transformimi urban i Shkodrës tashmë është rrugë çelur. Ai do të shtrihet me përparësinë në lagjet kryesore të qytetit me vlera historike dhe arkitekturore, që fatkeqësisht janë degraduar nga ndërtimet pa kriter dhe nga mungesa e infrastrukturës së nevojshme. Zona historike e Zdralës është një nga më të mirë njohurat e Shkodrës në një aktivitet të gjerë tregtar e sjellë së fundmi në vëmendje si nevojë për transformim të domosdoshëm përmes vitalizimit urban dhe rilindjes së traditave më të bukura që ajo ka mbartur ndër vite.